Tre ditë para ditës së votimit me 25 prill, Komisioni Gjendror i Zgjedhjeve ka nisur shpërndarjen e materialeve zgjedhore në 8 qarqe, ku përfshihen fletet e votimit, vulat dhomat e fshehta të votimit, kamerat e sigurisë, postat informues dhe mjetet për mbrojtje nga COVID-19. Është bërë gati baza materiale, në fakt aktualisht po punohet akoma për përgatitjen e bazës materiale zgjedhore edhe për pjesën e mbetur të qarqeve të Shqipërisë, që me mbrojtjen e fletëve të votimit, në fakt ky proces ka vazhduar përpara se të mbërrinin fletët e votimit në Shqipëri. Por me mbritjen e fletëve, ky proces mori edhe hodhin kompilimtar të përgatitjes e bazës materiale, pas atar ka qenë shpërndarja e dhomave të fsheta, dhomave të fshetsis për personat pak, po ashtu edhe të gjithë materialet anti-Covid, sinjalistika e KZZ-ve, QV-ve, por edhe postrat informues për mënyrën se si duhet sillemi në qendrat e votimit apo masat që duhet respektojmë anti-Covid. Faza e dytë që është edhe ajo më e rëndësishme ka qenë shpërndarja e kamerave të qendrave që vëzhguese të qendrave të votimit, por edhe të pe që janë bërë edhe janë shpërndarë në çdo KZZ për të u transportuar dhe shpërndarë përpas edhe në çdo QV. Sot po ashtu është pjesa tjetër e shpërndarjes së bazës materiale zgjedhore, që janë kutitë e materialeve zgjedhore, kutitë e votimit, janë fletët e votimit për pjesën më të madhe të qarqeve, siç janë Vlora, Shkodra, Korça, Gjirokastra, Dibra, Fieri, Berati. Ndërkohë, ditën e nesërme do të shpërndahet baza materiale edhe për katër qarqet e tjera që janë qarku Tiranë, Elbasan, Durrës dhe Lezhë. Në gjithë pjesën e përgatitjes së bazës materiale janë marrë të gjitha masat nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që kjo të kryhet në një kohë shumë të shpejtë në korrekord dhe çdo gjë të shkojë sipas parashikimeve të kodit zgjedhor. Këtë të gjelë 25 prillit, qytetarët në vendin tonë do t'i drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur qeverinë e re për 4 vitet e ardhshme.